Kur na ndajnë vetëm pak ditë nga nisja e Big Brother VIP Albania, duket se gjërat janë bërë më të qarta. Të paktën flasim edhe për prezantimin ose për bërjen publike të opinionistëve të fan clubit e po ashtu edhe të prezantueses të fan club Big Brother. Për të folur për këto detaje dhe për disa detaje të tjera, kam të ftuar në një lidhje direkte gazetarin dhe mikun e VIP Magazine, Klevis Mile. Klevis, faleminderit shumë për intervistën. Përshëndetje, faleminderit juve sërish për ftesën. Si që the, kemi tashme të hapur listën e opinionistëve dhe prezantueses të fan clubit, si që është bërë publik edhe nga faqja zyrtare e Top Channelit. Si prezantuese kemi rikthimin për herë të dytë prap Kiara Titën në këtë edicion. Kiara Tito, një emër i njohur tashmë i publikut shqiptar, një femër e suksesshme, me një fan page shumë të madhe. Kiara Tito, e cila deri në sot ka treguar mjaft bukur që çfarë do që ka bo, e ka kryer me sukses dhe besoj se edhe këtë vit është e dura dhe do ja dalim mbanë dhe i uroj suksese nga ana ime. Po ashtu kemi parë edhe dy opinionistët tanë, i cili do jetë rikthimi i Arjan Konomit. Të qëndroj pak këtu, më bëri shumë përshtypje kur kam dëgjuar emrin Arjan Konomit, sepse pas deklaratave të tij që ka dhënë tek emisioni Arbana Osmanit të Mirëmbrëma Yje, mu duk pak si kur nuk do e shihnim më Arjanin në Top Channel, por ja ku gabuam, ja ku na befasoi sërish Arjani dhe më bëhet qefi që është rikthyer, po në të njëjtin rol. Do më pëlqente shumë ta shih Arjani si opinionist në për Prime, po edhe tek fan clubi besoj se është i duri edhe do godasi mjaft bukur edhe këtë vit. Në krah të tij kemi dëgjuar që do jetë si opinionist edhe Francesca Murati. Prap sërish mua më ka bërë përshtypje ky emër, sepse Francesca ne kemi ndjekur në edicionin e saj, nuk është se ka bërë ndonjë diçka wow, jemi sinqert. Francesca mbahet mend si Miss Londra, si vajza me e veshur me rroba të shtrenjta, e cila është komentuar gjatë atij edicioni veç për këtë pjesë, dhe nuk e di se sa e aftë do jetë si opinioniste në fan club si vjet. Nuk e di nëse është e duhur, por mendimi nuk është e duhura dhe nuk besoj se do bëj ndonjë diçka wow. Por me Pse nuk është e duhura, Klevis? Se ne kemi parë që në Big Brother ka qenë boll kanë ngacmuese ndaj banorëve të tjerë. Pra ka qenë një tip që ngjitej, fliste, i ngacmonte. Pra pse mund mos jetë ngacmuese këtë në fan club? Shiko, Francesca ka qenë pak ngacmuese sepse në atë periudhë loje hyri. Francesca nëse mban mend ka hyrë në mesin e lojës, kështu që ishte mjaft e përgatitur. I dinte pikat e dobëta të banorëve të brenda, dinte banorët kryefjalë të atij edicioni, kështu që godiste mjaft bukur ashtu që donte, por nuk është se për mendimin tim flas gjithmonë, mua Francesca nuk më ka dhuruar diçka në atë edicion. Unë po ta them, unë e mbaj mend akoma dhe sot Francescën që thjesht vishesh, më fal, mjaft bukur në për Prime. Me rroba të shtrenjta, mbaj mend që të gjithë rrini pas Prime-it, shikonim se sa kushtoi fustani Francescës, sa i kushtonin këpucët, vethët, varsja ose çfarë do veshi këtë Prime që të diskutoj kaq, por kaq mbahet mend Francesca, kështu që nuk besoj sa është e duhura për opinionistën në këtë fan club. Po gjithsesi në krahun e saj ka Arjan Konomin, i cili do jetë krah mjaft i mirë për atë, edhe shpresoj edhe uroj që ky fan club të jetë po aq i bukur sa Big Brotheri që po krijohet si vjet. Klevis, sa i përket opinionistëve të Big Brother VIP Albania, deri tani kemi një konfirmim të Arbrit ndoshta, por nuk kemi ende një emër të një personazhi që mund të jetë, po themi, analisti i opinionisti i Big Brother VIP Albania, i dyti. Kemi ndonjë emër që po përflitet? Emra që përfliten kemi boll. Kupton se që kemi folur dhe ne herët e kaluara, kam përmendur si emër të parë Egla Cenën, më pas kam kaluar tek Rozana Radi. Kemi dëgjuar këtë javë po ashtu një emër të madh si Monika Kryemadhi, si një opinioniste, por unë do të ndalem te një emër që nuk është dëgjuar shumë, por e kam një informacion dhe jam tepër i sigurt që pranë Arbër Hajdarit këtë vit do shohim Ema Andrean. Besoj se do jenë dy opinionistë shumë të fortë dhe vetë emrat tregojnë se sa seriozisht e ka marrë produksioni këtë vit, këtë edicion. Klevis, pse një emër si Ema Andrea, pra në opinioniste Big Brother? Pse kanë shkuar, po themi, autorët dhe produksioni tek ky personazh për ta përzgjedhur si opinioniste? Shiko, Ema Andrea është një personazh shumë interesant. Kemi parë dhe te paneli i gocave dhe gra. Ajo është një karakter shumë i fuqishëm, ka opinione shumë të hidhura, është një analiste mjaft e bukur edhe sivjet kanë dashur, besoj, të kenë një opinionist ndryshe nga Arbri. Kemi Arbrin, i cili është pak me shakaxhi, pak me open mind, i analizon mjaft bukur gjërat, po me një mënyrë më moderne. Ndërkohë kanë zgjedhur ndryshe nga ky Emën, sepse Ema është një grua mjaft me këmbë në tokë, është shumë e drejtpërdrejtë edhe besoj se do jetë çik e hidhur në opinionet e saj. Kështu që do ndezë çik zjarre. Arbri shumë, Ema i ndez. Sa i përket banorëve, kemi ndonjë emër që po përflitet ose që ti ke mësuar këto kohë që mund të futet në Big Brother me datë 20? Po, kemi disa emra për të thënë edhe sot, por para se të vazhdoj te emra, do dua të bëj një prejpsje. T'ju them që deri më sot nuk kemi asnjë lloj përgjigje të garantuar 100%. Arsyeja është sepse Top Channel-i këtë vit ka marrë masa shumë të forta për këtë pjesë. Siç është bërë në vitet e kaluara, gjithmonë i kemi ditë disa banorë të sigurt që do i shifshim më tej. Këtë vit Top Channel-i ka dhënë kontrata mjaft të forta me shifra marramendëse, të cilët nuk i lejojnë banorëve ose pjesëmarrësve të hapin info rreth pjesëmarrjes të tyre në këtë format. Siç e kemi dëgjuar dhe në një mini intervistë Lore, të cilën e kemi përmendur në intervista më parë, që mund të jetë banore këtij edicioni, ajo ka pranuar që e ka marrë ftesën, por nuk është se ka dhënë më tepër informacion se kësaj dhe ka lënë sikur ajo nuk ka thënë një po për këtë vit. Gjithashtu kemi dhe një deklaratë nga Robert Aliaj, të cilin e kemi përmendur herën e kaluar që mund të jetë pjesëmarrës këtij edicioni, i cili ka theksuar mjaft bukur larg e larg që nuk mund të flas sepse qofse ti do, ka theksuar, më fal, që nëse doni një përgjigje nga unë, ju duhet të më paguani. Domethënë me pagu në thonjza një mini gjobë që mund t'i nënshkruhet Robertit. Kështu që nuk kemi diçka garante, thjesht janë emra që diskutohen, informojeni që ka marrë një ftesë edhe deri aty. Do përmend tre emra sot. Një nga emrat është një personazh i Top Channel-it po ashtu, është autori, më thonë sa prezantuesi Top Talk, Angelo Haruni, i cili mund të jetë pjesë i këtij edicioni. Po ashtu kam dhe dy emrat e tjerë. Kemi Stinin, i cili premton shumë këtë sezon edhe shpresoj ta shohim sepse është një personazh shumë dinamik. Edhe besoj se ka për të dhënë shumë po shumë këtë edicion. Gjithashtu një emër tjetër që përflitet po ashtu këngëtar është Miri nga West Side Family, një grup shumë i njohur në publikun shqiptar, të cilit i është bërë ftesa, por nuk është se kemi një përgjigje konkrete dhe siç e thash dhe më parë, asgjë nuk është 100% e sigurt. Mbeten edhe dy ditë për t'i mësuar gjithë banorët të këtij edicioni dhe jemi shumë në ankth. Besoj në ankth, se them kështu si me shaka, po jemi shumë në kuriozitet. Dhe gjitha kjo na ka bërë shumë kurioz ky vit. Dhe shpresoj që të shohim vërtet një Big Brother sivjet. Klevis, a kemi ndonjë ndryshim në formulë se si do zhvillohet Big Brother këtë vit? Jo, deri tani, me sa kam dëgjuar, do jetë po e njëjti formulë. Nga e marta në të shtunë dy prime-et, siç kanë qenë, por orari nuk jam i sigurt se një herë na e bëjnë në orën 9, një herë 9:15, kjo mbetet për të parë se nuk e di se si do i caktojnë oraret. Këto janë çdo të martë të shtunë prime, të shtunë prime-et, kurse të dielave kemi fan clubin. Çfarë pritet nga ky Big Brother, Klevis? Shpresoj edhe besoj diçka më tepër se ç'kemi parë këto 2 vitet e fundit. Do ketë shumë do tërheqë shumë vëmendje sërish të publikut se siç e kemi parë 2 vitet e fundit publiku e ka shmangur çik ale që thonë Big Brother ti është vënë vula që kur pa mbretin, por shpresoj, në fakt jam shumë i bindur që ky Big Brother do bëj një rrëmujë, një bujë të madhe sërish. Na ka marrë malli, të jemi sinqertë, se këto 2 vite nuk është se kemi parë Big Brother, kemi parë veç imitime, kemi parë një produksion që po mundohesh të gjej hapat e tij dhe nuk është se na ka kënaqur. Okej, ka pas momente të bukura, por nuk është se mbahen mend për diçka të favorshme ose besoj se këtë vit produksioni i ka parë gabimet e tija, ka parë ku ka shkel gabim, ku ka shkel sakt, edhe këtë vit është drejt suksesit. Dhe e them me plot bindje këtë, sivjet Big Brotheri do ketë një sukses. Klevis, faleminderit shumë për intervistën dhe të gjithë informacionet që përcollët në VIP Magazine dhe besoj do të takojmë edhe një herë përpara se të fillojë Big Brother. Faleminderit shumë. Patjetër, faleminderit unë, gjithë mirën.